Të dashur zonja dhe zotri, të ri dhe të reja, të dashur qytetar të Shkodrës, Tiranës, Durrësit, Lezhës, Kucit, Elbasanit, Korçës, Vlorës, Sarandës dhe Gjirokastrës, ju falenderoj nga zemra që jeni sot në këtë takim madhështor të lirisë dhe dinjitetit njerëzor. Ndihem i privilegjuar që kam derin të flas me ju sot. I privilegjuar të sjell zërin e fuqishëm të Shkodrës në zemrën e Shqipërisë. Të gjithë e pranojmë se nuk ka protestë të vërtet ku mos jetë e para edhe Shkodra. Ashtu siç nuk ka fitore, po nuk fitoj Shkodra. Ne kemi patur përgjithsinë e madhe dhe kenarinë që në momente historike të mbetemi guri i çmuar i lirisë dhe i demokracisë në Shqipëri. Era e ndryshimit nisi nga Shkodra dhe kam bindjen më të thellë se me këtë vullnet, me këtë kurajo për të mos u dorëzuar, me vetdijen për të luftuar për atë që na takon, era e ndryshimit po fryn dhe në gjithë Shqipërinë. Sot është një ditë e bukur lirie, por kjo nuk mjafton nëse ne vendosim ta lëmë me kaq. Protesta jonë duhet të jetë e pandalshme deri ditën që ky kryeminist dhe qeveria e tij të japin dorëheqje dhe t'i hapin rrugë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Unë kam bindjen e plotë se nuk do të mund të kemi të ardhme pa votën e lirë. Ajo për ne është e shenjtë. Ne jemi shëndruar sot në popullin e gomoneve pikrisht sepse këtu vota villet, blihet, manipulohet, pasuria publike tjetërsohet, ekonomia rrënohet dhe sigurisht që rinia dhe familje të tëra largohen. Vetëm vitin e kaluar nga Shkodra u larguan mbi 5.000 qytetarë. Këtë vit ky numër është disa herë më i madh. Janë larguar nga vendi i tyre dhe ky nuk është thjesht emigrim. Ky është eksod, ikje për të larguar nga e keqja dhe krimi e korrupsioni që posundon. Zonja dhe zotri, në rini edhe unë kam ikur nga Shqipëria, por u ktheva sërish. Jam kthyer me ëndrrën se vetëm këtu mund të jetoj siç ma do zemra me familjen dhe me miqtë e mi. Të dashur miq, nuk na duhet të ikim ne nga vendi, është koha që të ikë qeveria. Është koha të rikthejmë shpresën. Por ne e dim se nëse qëndrojmë indiferent, asgjë nuk do të ndryshojë. Indiferenca nuk është përgjigja për problemet e mëdha që kemi. Indiferenca është fundi i çdo lirie. Është fundi për dinjitetin e njeriu. Është fundi për miqënien. Reagimi është i vetmi opsion. Ne duhet të rezistojmë. Ne duhet të protestojmë. Ne duhet të luftojmë, ne duhet të fitojmë. Sot, ne kemi fituar një betejë. Qeveria ka frikë nga ne, ka frikë nga ju, nga populli i zemëruar me padrejtësit, me korrupsionin, me varfrinë ekstreme, me paaftësinë mbytëse që vret shpresën e çdo shqiptari, vetëm për pushtetin dhe pasurimin e vet. Ata duan të na shohin të thyer, të lollur, të ndarë, por ne jemi sot tu të bashkuar, jo vetëm demokrat, por dhe socialist dhe qytetar pa parti, me ndjenjen e lartë të përgjegjësisë qytetare. Ata duan të na shohin kokë ulur, por ne jemi sot këtu me kokën lartë dhe me zërin ton të fort, ne kërkojmë ndryshimin që po vjen. Ata duan të na shikojnë të dobët, por nuk do t'ja dalin. Ata duan të na shikojnë të dorëzuar, por ne nuk jemi dorëzuar më parë e nuk do dorëzohemi as tani e as kur. Ne do të fitojmë dhe kjo nuk ka dyshim. Do të fitojmë për fëmijët tanë, do të fitojmë për familjet tona, do të fitojmë për atë dheun tonë. Letë mos humim kohë, Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë, ju falenderoj.